Nuk më kanë lonë me votu, se më ka thonë pa lejen e mjekut. Dokumentin tavolinë, unë s'kom pa të mjekut. Hera dytë, e njëjta procedurë. Hera tretë, e njëjta procedurë. Unë veç një përcjellje deri te kabina, s'kam nevojën e me votu për këta, këta din për kë votojnë. Ku me votu na tash? Ku unë e duna mi qu në shpi? S'kam që me votu. Tha fola me KQZ-n, KQZ-ja më tha pa dokument të mjekut. Po jo, kur e dini që ka të smut. Pse se bini kaj mjek në për çdo? Jo, në për çdo, po çdo 30. Këta kanë veç gishta kanë qitë. Pse si keni lonë këtu doktorët? Ku janë doktorët? Unë që kam e bohën për ne. Jo, Lexoni dokumentin. A nuk muna, a nuk... Jo, që tash, se tash nuk muj, a pëdim, po nuk i bëj unë këto ligje. Po, veç kësa i hu vota.